Asima përministrin e punëve të brendshme Gjelal Sveshla, i cili sot ka reaguar ndaj ish kryeinspektorit të AKI-s Burim Ramadani, i cili mbrëm në të shtatë kishte thënë se ministri Sveshla është gjuajtur me Kalashnikov derisa ka qenë në ujman me bark. Sveshla ka mohuar këtë deklarat, duke thënë se nuk është sulmuar asnjëherë me kalash dhe as me ndonjë metodë tjetër. Unë asnjëherë nuk jam sulmuar në liçenin e ujmanit me AK-47 e asnjë metodë tjetër apo mjet tjetër. E gjitha është një fabrikim i tij, arsyet nuk i di. Unë kam qenë në ujman me bark të shtunën bashkë me kryeshefin e Iber Lepencit dhe shefin e INSH-s në të kufirit, vizite cila jo vetëm se ka shkuar shumë mirë, por edhe ka qenë shumë produktive. Sveshla tha se po i reagon kësaj gënjeshtre, si që quajti ai, për shkak të pozitës që Ramadani ka pasur në AKI. Derisa vetëm pak momente më parë ka pasur edhe një kundër